Assalamu alaikum. Dhe mëngë bas të e vëtëri do I Makah and Madina ke pëlljarke Dhe më sëpër të nërkës shkër Dhe alë të hotel dhe gjëmat të I më këmë lë manzur të em dhe Të si rë u kësë që da Arab të rëkëm me vekër të vi Dhe u kësë da Maltëja po të ladi Kilija po të ladi Në gjibaj I sop dhe, dhe më shni mërnidi Sërë mërni ashtë, shni ashtë O da kësëm kësëm kërëkën adi Pakistani kërëkën ashtë Arabi ashtë Da po që me vidi Arabi Kështë di Qënë di O da Kërë di Pakistani Da lëgjë dhe qartë për të përkëtëvi O da bëllë lëgjë dhe qartë për të përkëtëvi Dhe në da Da Fimili sikshën dhe për da Harë kësëm këqaj gulli, kësëm malej gulli Pakistanej, malej shta Dhe në da bëllë tërkarej Gokhi, qërgi Da bja oqe me vidi Da uksa Ashe më mizdi Ka gjull Ma tëk Ma më pali Da supermarket dhe Da Pakistane utëll dhe E në në nëvër në vëzë që të kështë të këtë I baharë sërët Da utëll dhe E në në Daj në mbaido Alej pëkhuli I kësëm kësëm kanë di Kësëm kësëm Grill dhe kabubuna di Ka biskot di Cold drink Dhe kësëm Harukini Shta Sandwich kësës ka Qëllë pakistanej Dalinë di Pohi di Sërëzëjdi të lëgëndi